Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka kërkuar që të zhvillohen testime masive dhe periodike për mësuesit dhe nxënësit. Nëpërmjet një postimi në Facebook, Krye Demokrati ka kërkuar që të ndiqet shembulli i Kosovës dhe çdo mësues ditën e parë të shkollës të jetë i testuar për COVID-19. Veç dezinfektimit të ambienteve shkollore, mësimit me turne për të shmangur klasat dhe shumë nxënës duhet kryer urgjentisht dhe testimi masiv për të gjithë stafin mësimor. Çdo mësues ditën e parë të shkollës duhet ketë rezultatin e testit të COVID-19 me testimet të shpeshta të stafit mësimor në vazhdim, do të mund të shmanget edhe një zinxhir i mundshëm infeksioni që do të rëndonte edhe më tej situatën, shkruan Basha në Facebook. Sipas tij, jeta dhe shëndeti i mësuesve shqiptar dhe të gjithë shqiptarëve është sot më rëndësishëm se çdo show politik.